Mirë, mirë se u këtujem në trasmetimin tonë, në studio kam bëritur Ministri i Brëndshëm Zoti Sander Leshi. Përshëndetje. Përshëndetje. Për shëndetje. Gjatë gjithë kohës që ullët këtu, më më bëri për që në syzën tuaj të djath të majtë nga publiku, ishte një që një që nga një pik uj deri tek një pik lot. Nuk është asë njëra për i tyre, pa? është asë njëra se loti nuk shumë nga lartë, bje nga poshtë, kjo është lartë pika, është një defekti... është një defekti syzës. Një defekti cili nuk justifikon zëvëndësimin e saj. Pozicioni i Ministrit të Brëndshëm, Zoti Leshi, mund të konsiderohet pika më e lartë e pozicionimit tuaj në shërbimin publik dhe keni patur një dëshirë të Brëndshme për të mos të akundeshtuar në asë një mënërë? Jo, nuk kam pasur dëshirë për të dhe nuk ka qenë karriera ime, sepse po të kishe qenë në kjo pjesë e karrierës time, do isha fut në linjën që mbrihet këtu, se në këtë linjë zagonisht mbrihet në i rrubë politike. Karriera ime ka qenë karrierë u shtarake dhe ka më rritur majnë e saj, që kjo është një opcion. Më falë, jo, të bëjnjën objekte... të përërje të, të, të vogël. Në Amerikë për shëmbull, për, për sekretarët e shtetit thuet, I work for the pleasure of the president. Unë punoj pa, për kënajsi pa, pa, të prezidentit. Ju punoni për, inter... për, për kënajsi dhe interes të kryeministrit. Pa tjetër, pa tjetër si minister, është e vetë kuptushme. Nuk ju do pëson njëve fakti që nuk jeni njëri politik? Nuk besoj. Nuk besoj, për arsye se besoj që dhe mungesin e një profili politike e kompensoj me profilin profesional dhe besoj që kjo e kompenson. Të vim pak ke profili profesional. Në... Dhe pasaj do të dhët, kemi dhe qëfar kuptoj me politikë që e, të jeni pjesë rradhve të partijës socialiste, eshte, të meni pjesë në përforume të ndryshme, të votoheni? Dv... Po, atë më vështetje ka marrë. Më në politike të partijës socialiste e ka marrë për mes uh, grupit parlamentari, që një ka votuar unanimisht për këtë, Dhe këtë më vështetje ka. Keni ju një plan që në basë uh, përfundimit kur të qofë që e ka fatin të mbaroj këj mandat, ju të kooptoheni nga partijës socialiste për të filoni një jetë politike të hapur? Nuk, nuk bëj planet gjada personale mendohem të bëj plane të gjata institucionale për institucionin ku punoj, mundohem që të jem sa më strategjik dhe larg pamës, në aspektin personal për referoj mos të bëj plane të gjata. Ja lëshum gjëra një një force, një force më force tjetër që un beso që ekziston diku edhe na guidon jetë në jetën tonë, kështu që nuk i bëj këto plane të personale, nuk i bëj ndëaja. Në, në fjalimin tuaj të, të parë fare si Ministri i Brendshëm, një fjalim i mirë organizuar dhe jo i gjatë dhe jo i shkurëtër, si me thënë i organizuar mirë, ju flisnit për nderin. Më bëri për shtypje, nuk flisnit për ligjëshmërin, për të dretat e njeriut, pra ju e bët fjalimin tue si oficeri lartë, jo si një njeri që do kishte të bënte me qytetarin në jetën e ti të përditshme. Ishte kënjë këndvështrim thjesht ushtarak, apo një jo. mini lapsus? Jo as lapsus, ishte i qëllimshim. Jo, uh, unë kam konstatuar për fatë keqë, konstatoj që nga diskursë ju publik përgjësisht, janë zhdukur disa terma që janë fundamental për të nëmbajtur bashkë, ne si komunitet, si shokjeri, si kombë, ku janë disa fjallë kyqe, që në mungojnë në nëhequr nga po të ndjekish fjallorin politik, apo ato fjallorin publik, të, të personajëve publik, shumë pak përthuj se i papra nishim kjo nocioni, nocioni nderit, nocioni atë dhe, no nocioni detyrës, Janë disa nocionet të cilat në bajnë. Ne nuk mund të në bajnë. Më ndu kishin akuzuar kritikët tuaj, që këtu janë koncepte patetike, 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 dhe që nuk kanë lidhje me fjalla vjenë mënyrën se si është organizuar uh, i jeta e uh, agencive ligjë zbatuse. Sigurisht që mund të akuzuar, dhe në përgjësisht, unë citova një gjenaral që kam shumë për zemë, një gjenaral me i cili i ka i ka përdorën këto terma në jetën e ti dhe një fjalim të famëshëm ti, që në universitetet normalit botë të studiohet rënjësisht, por unë mendoj që këto nuk janë retorikë, dhe ne, edhe po edhe sigurt janë retorik, ne kemi nevojë për këtë retorik. Nuk mund të braktisim nga fjalori koncepte themelore që ne na duhen. Ne nuk mund ta ndërtojmë jetën vetëm bazë të klauzolash ligjore mes njëri tjetrit. Bashkëtesa jonë, nëse e bazoj vetëm në paragrafet e ligjeve, është e pamundur, se ne kemi një milion një gjëra tjera që janë të liqme, po që mund të nëzijet në të në mënyrë të liqme. Edhe ka kemi në mënyrë të kundur. Zotë Minister, ligji për policinë e shtetit dhe funksionimin e Ministrisë Brëndshme është një ligjë fundamental, i rëndësisht dhe ma mm. i ka këluar herët, relativisht herët në parlament, dhe ka qetur më e gjitha palve, plus vëshkimi të kujdeshëm të instituciones ndërkomtare. Êshtë e vërtet që ju keni qurë në parlament të një projekt ligjë për riorganizimin e policisë shtetit? një nukësh për reorganizimin, është për disa ndryshime në ligjin e egzistuës, është e vërtet, kemi quar për para të sa ditësh, qeveria ka miratuar një provozim të Ministit Brëndshëm dhe ka të dërguar në parlament për miratim disa ndryshime. Janë disa ndryshime të vogla, të cilat synojnë të sjenë disa efektet më dha. Fjalla vjen që në vënd të që fjela vjen që uh, uh, oficerë policie, uh, oficerë ushtrie të punojnë si drejtues në policin e shtetit. është njëri nga këtë ndryshimet sugjeruar? Uh, një, një në ndryshimet e sugjeruar ka të bëjë me hapjën e një kanali për mes të cilit u shtarakt forcëve të armatosur. Të gjitha niveleve mund të hynë në strukturën e policisë shtetit për të plotësuar nevojët të veçanda. Pa me po ka dhe, dhe organizatat tjetër i cidap në Mosgaboj e ka emrë në jo kanë qënë kundër këti sugjerimi. Nuk e di që ka qënë kundër. Nuk kam djeni por, që ka qenë kundë. Por nuk e dini që ka qenë pro. Nuk e djeni që ka qenë pro. Bë, në qofë se e, mund, mund, mund të kaloj një oficer gjenier dhe të meret për shumë me e, radiolokacionin? A nuk është jo, anormale të jo. pretendosh që një oficer ushtrie vitë punoj në polici? Ma dhatë shemëllin atë që do dhe të thoja vetë. Policia ka nevoj për shumë specialitetet, të cilat nuk i prodhon vetë. Akademia pra, e Policisë nuk i prodhon. Akademia e Policisë prodhon një standart, një oficer policie i cili është me një formim bazik i një lojt për gjithë, si a i policisë rrugore, i kriminales, i kufirit, i rendit e tjerë, Pra, është një standart i cili është bazik. Nërko që policia ka nevoj për një kategori të shumë të gjërë profesionesh specifike të cilat, si shtash, nuk i prodhon vetë. Mendojnë që do të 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 projekt të Mendoni që në diskutimin popullor mund të ju hapë një të lash, njërëzit mund të jenë dyshimtar dhe të pashtë të shqetsuar? Unë besoj që qytetarët e këti vendit do të jenë shumë bështetës për të. Sepse kjo është ka një qëllim thjesht pozitiv të plotsoj mangësi boshloqet të cilat nuk mund të zvenson në asë një mënyrë tjetër. Po të mos kishit që nuk shtarak, me... pra të kështë i dardur nga, uh, nga jeta partijake, të cilët për gjithë ishë janë dhe, dhe. pa po, universitetet. Po të mos kështë që në shtarak, do të kështë shkuar, ndërmëndje, këtë të të jashtë sugestive, në fakt për e rëtë vërtetë, e ka pa dhe në qështë sugestive. Por, ju përmendit një shemë me një gjenjerë. policia nërë tjera meret dhe me menagjimin e situatave ku përdojnë lëndë plase, eksplozivët, granatat, bombat, celularet bomb, e tjera me ratë. Pra është një kategorie të tërë, një kategorie të saktuar rezikish, me cilat duhet përballohet policia, por duhet i njohë policia. Tash ku ta gjem një xhirier? Më fal. Pse në... nuk është bërë deri tani? Nuk kam ndërmend ti përgjigjem as një pyetje të shkuarës. Kto janë gjëra, nuk janë bërë se nuk janë bërë, ose edhe janë bërë. Se janë bërë, për shembull, xhirierët e vetëm që kemi sot në policia, janë të ardhur nga ushtria. Kemi me qindra Me qindra oficerë policie... Ju, ju e mbështesni këtë projekt liqë dhe këtë projekt liqë për, për të kooptuar njërës nga ushtria në polici, ju keni mendimi që i shërbejnë policisë të kooptojmë ata të cilët policia nuk i ka. Okay. Pra specialitete nuk i ka. nuk i ka. Ne jemi të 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 ruar të këtë jemi të, të kaluarës, sepse ndushe pisetat të të kishtë e qënë le themi e thate dhe okay. pa vlerë. Por, qëfar, qëfar, nuk mund të them qëfar bisede, po si ka qënë ndrimi i pozicioneve e midis, midis jush dhe ish Ministrit Brëndshu? Një kalim jashtë zakonisht normal, me shkëmbim të ideve, me lënje disa mesaje shkërësore. Pra ju jeni takuar me atë dhe shkëmbimi të tyre është bërë në kushte... kushte kretë normal, ashtu si shdojtë në odhe në një vend normal. Sot, uh, qëfar më ndoni ju për këtë uh, incidentin me prezidentën e Republikës, kura uh, prezidentën e Republikës nuk e uh, konfirmoj posionin tuaj në filim? Më dhe thashtë që zdo flasë për shkuarën, për... Po përsaqisht të... për, për, për këtë nuk do flas, të flasë, mund në të flasë për tjera, për këtë du të arkivoj, Aha. sepse ishte historie të cila më... Kishtë më ka... të drejtë presidenti Republikës? Presidenti Republikës, unë nuk e gjukoj të drejtën e presidenti Republikës, e sot jam i ministri brëndshmë dhe Kjart. nuk me, nuk u lejohet që ta gjukoj të drejtën, apo të pa drejtën e presidenti Republikës. Më jeni mërzitur ju nga incident? Jo, nuk jam, nuk jam mërzitur, parës ju se aj nuk e prokvizoj si incident, po nga no. jo aj proces i cili mori i ko relativisht të gjatë, ose jo të zakonshme, shëbeu shumë për të sjaruar pikpytet e gjithë kujtë që kishtë i pikpytet, apo që ja kryoj një pikpytet qoftë dhe artificialisht. Po pastaj, në fund të gjitha fundeve ju e keni bërë largimin për fundimtar me dekret nga ushtria dhe tani jeni i qetë në pozicionin në të uaj. Nga ushtria i larguar thelsisht, pra syu si e më larguar dy herë. Unë kam dy dekret e lirimi nga ushtria shqiptare. Pra së mi aftoj një dekret i parë, kam dhe një dytë, jam jashtë i larguar. <laughs> <laughs> dhe me sa duket jeni jashtë zakonisht në gjarjeve me jetën e punëve të brëndshme të Shqipërisë. Po, jam ploc, futur, plocir. jam futur tani, përshkakt dhe tyrës. Leqë edhe kam, kam qënë në brënda për asyjet përshkakt funksionit tim të parë që ka qënë këshqetare sigurisë këmëtare. Zotë Ministrë, nuk ju duket që e u përdor nga propaganda shtetërore jeshtë zakonisht keqë dhe shëmtuar në gjarja me vajzën police në përbaldin e saj tek astiri? Nuk ditë qëfar përdorimit jetë bërë, dhe... Ka ja ka përgatit Ja kanë qarë halin, e, për shumë, Zoti Kryetari Bashkis, ta që ajo vajza me dy kishtë amangut nuk më bartohet do të. Ok, nuk beso që është propagandë që shkon në, në favor të një përdërimi të okay. kësa qështë. Që nuk... Pjera vinë, pëse nuk u tha asë njerë që asë nuk e di se cilët pjesë të gishtave e, kishtë e vrarë ojë vajzat dhe sa pjesë nuk i ka? Përden pse nuk u shqetsua asë që të është ja, një detaj ka në, që zërënë Po të etik mjaftushim, nësi shoqëris du të mërgjim fare me, me qështet e anatomisë vajzës, në thelë. Sepse këto e në qështet thelë si ishtë privat, privat e qështet një Dhe në, të më thënë, të mërgjim. Humbja ose jo e pjesëve të gishtave të një vajzë e police në balafacin me qytetarët e këti vëndi, e, juve personalisht nuk besoj, se ja, ju duket një njërje ja, privat. Jo, ja, detajet anatomike me duket privatsi. Mm. Dhe janë në gjithdo kod hipokratit të mjekve, cilësot si tila, Pra, nuk futet njëri u të shofi. Pra, ideja, në qëfëse për shumë, në qëfëse unë ka humbur falangat, dhe të gjithë njerëzit kanë thënë që ka humbur gishtin, kjo një gjarje nuk mund të preket, sepse konsiderohet private. Këshu konsiderohet. Pate në, në edukimin tim, këto që është janë private. Në saj përket aktit të goditjes, se një vajze, police, është një akt publik, i cili meriton vëmende publike, meriton diskutim publik, meriton reflektim publik, për asyje se kemi një gjarje një një të rëndë. Ajte reflektojmë së bashku. Pa, pa. Uh, Në këtë momentin e përbaljes e, policis me njerës të rebeluar dhe të, të mërzitur, të shqetsuar, të cilët nuk janë, janë aqët të nëzeur, sa patushim nuk janë në kontrol të sielis të tyre të kujdeshme edhe elegante gjatë të ditës, e, brezi i par i policve që u balafacua kundër të tira kishte shumë vajza dhe këtu ka vërtet një pyetjet madhe që janë zjedhur enkas që në balafajqime ka që të ashpër, të ashpra vjen vajzat, cili është mesajë aty? Nuk ka mesajë aty, aty zjedhe bëtë në bast strukturave, aty shko një një si e policisë e cilë e ka edhe dhjem edhe vajzat. Dhe po më shumë Dershtë vajzat. Është qër, si të këtë qënë, nuk mund të, nuk besoj që ka pas më shumë, nuk ka më shumë vajzat aty, ka po ka patur vajzat, asë barazim jo, besoj që, po ka një prani relativisht të re të vajzave në këto strukturë. Mm. Dhe ajo është një strukturë e shqipojnës, keni vore. To. Pra që strukturët cila shkonë si e tjilë, pra nuk shkonë, nuk ka një përzjedhjes nominale, Kja. do shkojë filane filane, pa shkonë blokë. Dhe i ka rëndat vajzës. Për në momenti që u palapachua që aty pati dhunë dhe brezi i parë që kështë shkuar më shumë për të vendosur një kordon dhe për të thënë që e, e, qytetar ju mund të afroni deri këtu. Kur ky gardh qajet, pjëtja ime është, pëse nuk u shqetsuan strukturat që në momenti që e kuptuan, e kuptuan që palapachimi do t'ishte i dhunë dhe që ky brez i pa armatosur dhe me le të themi më shumë e, kufitar se sa luftarak, e, e, do të ditë situata jash kontrolit. Zodhe Krasnat, policia është strukturë civile, nuk është forcë armatosur, mm -hmm. në definicion. Dhe armët, policia i përdorë vetë, për vetë mbrojtje. Jo, Kjar, për jo të jam të shumë okej okay që së përdorë e armë. Dhe ajo dhe, dhe në duhet. Dhe policia shko në një, një njarët tjilë me ca supozime bazë. Uh -huh. Supozime i parë është që Askush nga ta që ke përbalë nuk do të vrasi ty. Ashtu si ku ka më ardhur në sotë. A të, nuk konstituat këj, si do mështë në këtë rast, një, një konceptim totalisht na jo, i, dhe i pabazuar një, një, në fakte. Jo, kjo është një, një, një konceptim i do mështë doshë mërë që në këshu. Se po të shkuë me në qovë se policia, vjenë qënë fillim me para gjukimin, se përbalë kam armi që do të më mqëllojnë me armë, atëherë në kemi situata kretë tjera. Policia duhet të shkuë me këtë para gjukim bazë, vi për balë qytetarve, me të cilët do të kruje një funksion në dërmjetësi në qësë janë dy palë, ose në qësë ata janë për policisë, por gjithësësi funksionë i policisë nuk është që të shkoj me i den e i përbalimit fort. Fjallat janë kërru kuptua pra... që ata ishin një, një si të cilët u gjëndën befasin Bengazi. Pra ata befas u gjëndën A... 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 në, një, në një, një agresivitet. Pse nuk u përdor aty e një njësi, ndoshta e FNSH-s, ndoshta e vetë vet policis, që ka, janë në Mosgaboj, si pas djenis time relativisht si përfajsore, një veshje që quet veshje Robocop dhe që është blerë në Izrael, kur ti mund të agotasash dhe policje nuk në djenë gjë. Sigurisht ka një një skem për shkallëzimi në vatsi të zhvillim të situatëve. Dhe atë ditë, për shkallëzimi situatës, ishte Më mbriti deri në këtë nivel, sa që u përdorën lëndë ose mjetë e shpërthyset të cilat nuk pritë e shqitë përdorën, ne kemi zbuluar vetëm në eksperimentimit, nuk di i keni ndjekur disa eksperimentimit mm -hmm. që kemi zhvilluar në laboratorin shkendësor, vetëm në eksperimentimit ne kemi konkluduar që këtu bëjë fjalë për lëndë të rezikshme për jetën, për armë të rezikshme për jetën, seriosisht për jetën. Ato u përdorën, cilat ishë në armë? Dhe, janë disa shpërthyset, ca kapsola që unë ato, Aha. Për fatë keq për në vetë... Që përdoren për qëfarë në jetë normali. Ato, Për qëmendurin tonë, për, për të bërë zhurë. Në thelë, për të përdoren, sepse ne jemi për përhirë të traditës tonë historike, shëkullore, jemi në vend dhe gle muzitë përdorim armët pra henga, jara, për ahen nga jare, për gnesi, kur kemi lindje, kur kemi festa, kur kemi dëmë zhurëmën. Jo të tingujtë, për zhurëmën. Dhe këto që argullojnë në tregën shqiptarë, prej vitesh. Edhe fmi besoj kanë blerë në herë, mund të apysisht. Unë e kam pyrë ti më kampi, birë, dhajti kur diku bënë eksperimente e kalamajt me to, i pa i njohur. Shqitën lirë në treg, po ka një fëqi shkatë ruse tjerë Do t'ju këshilojnë t'i shifë ato video që i kemi bërë dhe i kemi transport. se meritojnë i meritojnë t'i shofi njerëzit. Dhe ato u përdorën. Ne kemi eksperimentuar në, në, në brinjë të një kau, e kemi futat e kapsodën, pra, e dhe jo shkatëron i Pra jo t'i gishtin apo. po... Dhe atë dita me vajza ka shpëtuar falë zotit, sa jo i karën një qapë do e kështë dëmëtuar. Po për të këthyre të policia, policia nuk ka shkuar me këtë supozim që të përdorin granata kundër saj. Sepse nuk përret policia që i qytetarë dhe saj të luftojnë me armë kundër. Se po tjetë puna këshu në kushtet armëve, atër nuk është policia, asë gjithë policia nuk vlenë më për të marrë me këtë qështje. Në gjose që jemi me balafashim me armë, atër në balafashimet me armë jënë forcët armatoso që janë mësuar dhe të për të kryer këto balafashimi. A ditë është shkuar me këtë supozim. Edhe nese do shkuar me këtë supozim, se nuk mund shkuar më me ndryshe me policinë. Kur nuk mund të shkoj me policinë për balë qytetarve me supozimin që këtu kemi një, një, një turbë në mikësore. Kur në nesh, kjo Dhe kur nuk është e vërtet, mund të kjetë individ që provokojnë, mund të kjetë dhe kosto, sigurisht policia ka paguar kosto pikrisht për destinimit saj për qene tjilë. Janë qindra polic të vrarë në këto 30 vite të liris tonë. Kemi fituar dhe lirin për të agoditur policinë, dhe janë disa qindra Kështu ndot në shdovën demokratik që të jemi të ndershëm e, Nuk është një, një njarje e dedikuar nda ndodhin, një sit, situatë o strukturët ndodhin, saktuar Ndodhin incidente tila është destinim pra ne tha që është një lojt destinimi Destin. i policis e cila do të apaguje këtë të qmim por ne duhet të reflektojmë Për ta ullur këtë të qmim së është qmim që e paguim së bashku, staj, nuk e paguim në polici, e paguim shëqiria të tërë. Në një nga uh, reagimet të para publike, si minister i brëndshëm, ndoshta si zvëndshë minister i brëndshëm i, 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 i periudës mm të procesit prezidencial, ju jeni referuar barku të fryr të policëve. Si me një nga reagimit e parë, në mos reagimi parë. E, ishte e rastësishme, ishte e qëlimshme për të dhënë mesajin që e, jo vetëm një element i til, që është për të vërtetës i, i dalushëm, por edhe që ju jeni atje që të shikni me shumë kujdes atë që ndotë në policinë e shtetit? Uh, së pari du të them që kjo nuk është, është cituar gabim, edhe okay. ju e kënë i parë gabim, par, nuk e sësashtë në, në fjallorin tim, asë në terminologjin tim e përdorimi këtyre definicioneve, pejorative, nuk, nuk përdorështë të terma shumë, e kam jashtë, kjo është e veretuar dhe madhja është nisur një proces, ndaj jati që e ka përdorur, e ka vendosur në, në gojën tim një fjall që është e ime. Mm -hmm. Por sigurisht kam kërkuar dhe jam është pjesë e objektivave të mi për të arritur që policia e shtetit të modernizohet në shumë aspekte. Në kuptimin e pajisës, të arsimimit, të trajnimit, të paracitjes, të kondicionit fizik. Fjalla ka qenë për kondicionit fizik. Policia e shtetit është një strukturë e cila shumë dhe tyre i kryen edhe për mes angazhimit fizik. Fjalla vjetë, jeni ju i shqetësuar që e, sekret, e, këto njësit policore të lagjeve, të Iran Akarmus, në boj 4 komisariate komisariatet në dha eh, policët, kanë dërprer eh, stërvitjen pa. fizike dhe kanë ndërprer qitjen, prej një kohër dhe dhe të madh, Ka një problem të madhë me policinë e shtetit për, në kuptimin e ndarjes së kohës midis shërbimit dhe investimit. Përgjithsisht policia jonë, historikisht, është përdorës një trup që vetë më shërbem. Pra një policë që rinë në kryzim në rrugës, a i konsumot gjithë jetën e ti dhe në kryzim, kryesisht. Dhe shumë pak i investojmë këky për të trajnuar, për të motivuar, për të gjithën për kohë të relaxohet, letzohet, bëjë një kurs dhe të shfilohet. Dhe unë e kam objektiv të rëndësishëm, prioritar, që të ndaj dhe të japë kohë të gjithë polisve të investojnë të këvetja tyre. Në kuptimin të këtrupi tyre, të këmendja tyre, por dhe të këshpirti tyre. Duhet investim, as kush, makinë, edhe makinat nuk mund të mirëmbajnë nuk mund të funksionon pa në reprere, pa, pa pauza, pa intervale shërbimi. Duhet dhe policia, duhet bëjt trajnim. Duhet bëjt trajnim fizik, trajnim... Se mendoni, pëse nuk është bërë gjithmonë? Nuk është bërë ka arsujet ndryshme, Ka arsujet nërëshme. Ne e para ka të bëjt dhe me një edukat profesionalit vetë organizatës. Këshu është konceptuar historikisht kjo organizatë. Si një organizatë në cila vetë në kryen shërbim. Dhe pas ta i shpesh erë në objekt humori për ne, duke qënë se si i lëmë të Se edhe ju nuk e di kur keni bërë shkollën, po qoftë nga dita që keni marr diplomën e sot, nuk keni investuar as gjë më rapa, ju jeni ndërkohë në bër analfabet apo unë. Pra duhet, sidomos në kohën e sotme, duhet që ne ta mirëmbajmë të gjithë kapacitetin ton intelektual, mendor, fizik. Ta mirëmbajmë për ditë. Ndryshe na bin parametrat, na bin parametrat mendor, fizike të rrat. Do të kesh kërkesa për policën. Nuk ka mundësi tjetër. Ata duhet të futen në ritmin e kohës tonë. Duhet të mësojnë gjuhën angleze, duhet të mësojnë teknologji. Mos po i kërkoni shumë zotë ministër. Jo, shumë, patjetër shumë do kërkoj. Shumë do kërkoj. Sepse kjo janë të paguar relativisht pak janë dhe janë, janë dhe janë të lënë në një në një, një si harres dhe at atyre u është blatuar historikisht jo vetëm një lloj indiferencë, por edhe një lloj përçmimi. Po, po, që është pjesë e, e kulturës tonë shtetë formusë në tërsi, që përshmimin e, e adresojmë aty ku është simboli ynë. Në thelbë, së kjo është të, të përshmosh policinë, ushtrinë, apo institucionet tjera që janë thelbësore për eksistencën dhe për prosperitetin tonë si komë, është është një problem i thellë që kemi ne si shoqëri dhe duhet të kaloj duhet ta kemi është një të diskutim tjetër. Qartë. Por policisë E thashtë nuk e përdor kur termin barkder, edhe në qofë se ka njërë që janë jashtë do për masë, <laughs> për nuk e përdor atë termi. Kjo duke pak e avancuar, në fakt, në qofë se duke që që një logikë që të, të diskutojë barku i tyre i fryrë, më duket më i butë sa barkder derë si, ja. si përcaktim ja. këshu ja. uh, ke, kejtë dashës. Uh, në mbledhjet o mbledhjen e fundit, ju i keni kërkuar qarqeve që të bëjnë jetim uh, se të bëj një jetim në për korpuskular, uh, uh, si më thënë kapilar të, të teritorit, për të parë për shumët që në një fshat X, ku ka 22 vetë në, që, në uh, gjëndjen civile, sa prej tyre jetojnë në Shqipëri dhe sa prej tyre nuk jetojnë në Shqipëri. Uh, këtë gjë, uh, zotë i minister, e ka kërkuar e bërë një periud të jetës të ti uh, politike dhe profesionale, zëvëndës Ministri i bërëndëshëm, zotë i poni. Aja u akuzua atere që e kishte bërë për të e, manipuluar ardhin ose mos ardhin e njerëzve dhe veprimtarin me dokumentacionin e tyre. E, a, mund të, si me të të u bëjë përjetjen direkte, e, po e bëni këtë, zotëri minister, po e kërkoni këtë, po e bëni këtë me qedim që njerëz të cilët nuk kanë jetuar në Shqipëri e, kohët e fundit, në emër të tyre të votojnë në zirët e arshme njerëz të tjerë. Sigurisht edhe për ta kisha këtë qëllim ka ishtë djelëzor, do të zorë, da pëhoja këtu, beso këtë të pretendim për naivitet të tim nuk e keni. Pa tjetër, unë nuk e kam farë për naivitet të tuaj, ka rëndësi pëjëtja imen. Por, por, por ajo që do të themë është kjo, ajo dhë, që do të themë është të. Në që ofësë unë një pysot, cila është adresa e studios tuaj, jam i sigur që ju nuk me jepi do të një adres të qartë, të vlefsh si një gjithë dhe botës, rruga kajqë, numër kajqë, kodi postar kajqë, nuk me jepi do edhe për këtë ku jemi tani, edhe për të për të përstim mua për adresën time, do kemi pak vështirë për të gjetur të sakt. Ne imi një vend që akoma nuk e kemi zë një problem që është filestar, është që është gjeneze, registrimi i njerëzve, i banesave, e tjera me ratë. Kemi registruar makinat, se, makinat kemi gjithë një targë të vleshme, një registrës që kapet, nësa adresat nuk i kemi të registruar. Po të kërkosh, sot bilet nuk e di, kini qenë para të që e bëtë lajnë, që është që një gjukatë, kërkonte një ishë president, nuk i gjenë e adresa. Beso e këri... Keni... E kam të gjuar. Êshtë në kufit e ilaritetit si, që është e por është realisht, për e thejnë dhe një problemi. Ne nuk kemi adresët bleshme, ne nuk dimë ku shbano ku. Dhe kjo është qëllimja saj që ne përbëm. Ne duham që të, të kemi një sistem e mërtimet të rrugës Shqipëris, nuk kemi gjitha e mërtimet qytetave, shatrave, dhe të dimë që pas qdo dere ka një numër, para në gjdo dere ka një numër dhe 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 Sot kemi pjesë e madhe e qytetarëve të këti vendi janë ose me adres inexistente, ose me adres të gabuar. është folur shumë... Në nuk më të lëmë shumë, unë do të përpikim, e një gjë e madhe, kjartë. Ne duham shumë... Zotë Minister, për... është folur shumë për vetingun në radhët e policisë. Nuk të kështë konsideruar, apo e keni marë në konsiderat që të bëni një votim për forcat dhe drejtuesit e policisë rrethit vlarës? Ka një diqë për vetingun në polici e shtetit, i cili është i ngjashëm me vetin. Ju vetë personalisht në... e kuptoni situata policore atje është shumë e dyshimtë. Edhe që se kuptoj nuk më lejo të të bëj diskutime të kësaj natyre këtu për çështje konkrete që kanë hmm. bërë me, por në thelb dikte që ka nevojë për një një proces verifikimi të kushteve bazë të integritetit në nivelet drejtuese të policisë shtetit. Ekziston kjo nevojë jo për arsye të një dyshimit përgjithshëm ndaj të gjithëve, por për, gjithë po për arsye të një percet, perceptimi publik të cilin ju e shprehti tani, e cilin meriton vëmendje, derisa perceptimi publik i artikuluar nga ju nga të tjerë e kërkon këtë, dhe derisa është dha një ligj për ta bërë këtë punë, patjetër që po duhet bërë dhe ne po punojmë për ta për ta bërë këtë punë. Sigurisht kjo merr kohë. Kjo merr një kohë caktuar, merr disa burime caktuara për arsyesit që ti thua se nuk bën. Do të kesh ça ça provë. Unë unë juve më bëra para. Ju jeni në mos Mosgaboj keni ju një orientim drejt besimit fetar katolik? Po. Vini nga jam katolik. Vini nga ushtria. Janë të gjitha elementet që ju si njerëj nuk mund të thoni realisht atë që mendoni. Si më thën përveç faktit që jeni një ministër shumë i kujdesshëm, gati aptajt në sensibilitetin tim si gazetar. Me gjitha me gjitha, unë të ty për juve, disa për e tjetë të shkur të super korekte, dhe, zotë i leshë. Dhe për për gjithë më së shmangëm. Të lutëm. Por adhës më së të bëmë jo atik. Oke, pa tjetër. Fjallë vjenë, e më bështes ju aktualisht punën e drejtorit të përgjithshëm të policisë? Pa tjetër, bërderesa është në dëtyre më shtesë. Në që në momentin që nuk e më do të ndodhë diqka. Qëfar? Do ndodhë e mos pajtimi, zyrtarë. Kjartë që i tiri do, do referohet si me në në një, një letë letër të shkryuar. Pa tjetër, në momentin që nuk e gjithon kë vlerësim, atëherë ka mos pajtimi, mos pajtimi shënërodhe në një akt, Tani, një zyrtar. Përte ime e radhës ka të bëj me... Sotin... Koha ime në dëtyrë është e tjilë që e cilë duke me lejon ende një, një reflektim të sakt rreth e, këtyre qështive. Kërë, kam pak kohë për të... Ju keni, keni punuar në Kryeministri si këshiltari Krye Ministrit për sigurin komptaren për gjithësi. Më mirë, Uh, ju e pranoni që në vitet e kaluara teritori shqiptar është kanabizuar platësisht? E pranoni por, këtë fakt? Po, ju platësisht. Platësisht. U, uh, më falni, më falni, vetëm, uh, vetëm, uh, vetëm uh, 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 Lazaratis kishte. E këtë jam, jam uh, në gjëndet a kuptoj ja, për dushi. Unë i kam vjekur gjithë statistikat e fenomenit kanabisit në Shqipëri. Kanabisit në Shqipëri është fenomeni liris, ka ardhur bashkë me lirin si që kemi fituar lirin për të bërë gjitha ato gjërat e ndryshme. Nuk e të këtë shumë për e gjërat e mira. Bërcakti? Po, po, si që kemi fituar lirin për bërë të bërë gjërat e mira, no. kemi fituar lirin për të bërë të gjithë marzit. Gjithë kurbat e kriminalitetin në Shqipëri, në basë në dhjetës si janë rritur. Për asyje të liri, se liria të jepë mundësi të bëshet e krim, të bëshet e gjërat ndaja të mira. Kurba e, e kanabisit Shqipëri ka njohur një rritje, e cila pasirot në shifrat saktuar. Po, po, një temë diçka, një paradoks saktuar. Kemi një vit në cilin është viti më i artë në guptimin e mos ka në Shqipëris. Në fakt është paradoxe, në 97, në të shtatën është kultivuar në rëndom. Fenomeni ka një orë një kurbë rritje, ka një orë dhe një moment të madhë goditje që ka qënë Lazarati, ka qenë një moment është zhvilluar një beteje ushtarake në, në Lazarat për të marë Lazarati në kontrol. Qëfar do të duhet të ndodhë të mjaftushëm që ju të kishtë të dënë dorheqen? Jo, për dorheqen kam një koncept tjilë. Unë do të po të bërë dhe kërë ministri, do e kështë e që sot. Do një dorheqen e pa datë. Dhe në shruar që sot, dhe i thoi që, ja ku është dorheqen, kur të duash, vej datën dhe dhe mendoj që në nivellet e larta, dhe ka vete që e përdorin këtë, që që në fillim të marrës dhe tyrës, ti dërëzot në një dorheqe, pa datë. Dhe aj që ka përgjësi se Kërë ministri bëjt një përgjësi politike, më po shumë se unë, a di që e shef që roli një ministri apo një dretu tjetër të lartë, nuk është më në harmoni me qëllimet, me objektivat, me tempin e qeverisës, mund të thotë që, që, që mund të kjetë një mirë aste për të ndërheqen. Dhe unë në ratë parë du të themë që si ushtarak nga edukimim nuk e të njofë dorëzimin. Dorzim jo, po dorëheqen nuk është dorëzim dhe në kuptimin të tjetë, pra të dorheqës për të kryuar një situatë më të mirë që punë të etësin më mirë, mund të kjetë rastet pa fundë. Dhe falë zotit, nuk jam i lidhur, është një post të cili nuk e kam aspiruar kur, për cilë nësë kam aplikuar, për cilë nësë kam asë një merit personal e investimi, që thua është kam investuar, se ka njërë që thonë kam derdur djerës apo gjaka, jam shkatruar për, për këtë e për këtë. Jo, nuk kam derdur asë gjënë nga këtë. Unë po këtë ja kam marë si një mision që të bashkoj një objektiv të kërëministit edhe qeveris me kapacitetet që unë ofroj. Sa e keni takuar ju kërëministrin gjatë 10 ditëve të fundit? Gjatë orëve të fundit. Gjatë 10 ditëve të fundit. Shumë herë, nuk i mbaj men, po e kam takuar djetë. E takoni lirish do të të mëtë. Po pa tjetë. E këzistohë një... Një frim, një perceptimi për gjithë që ministrat nuk e takojnë, me zi e takojnë, e kanë pa mundu të ta, takojnë, takojnë, dhe të. Mëta. Perceptimet janë legendat urbane të pa fundë, po nuk... Ministr ja, në... Ministrat kanë thënë kështu. Nuk e di. Po, keni shumë të drejtë, do shtë legjenda të urbane fillojnë nga njërë grupe të vogla. Më lejonit i përgjënjë shtrojë atërë, që ju këtë qështë të gjërë. Unë do kështë atërë shumë që ju të punoni. Se me thënë, me që se keni markë të detyrë, personalisht duaj që ju të keni shumë sukses. Kam përshtypjen që ju e keni një loj ftohtësie tipike saveriore, veriore, a që edhe ushtarake, që të mos bëjni pre e diskutimeve të vogla. Si me thënë, më vjenë mirë që sot kemi qëndruar në diskutime. Dojët të them të shka, para se ta mbyllë, dojët të them të shka, kisha në mend të them, se kam nevojt të them të. N jam më shbesuar, dikush më thadë, ishim Kosovë, më thadë këtë urime, më thadë një nga të kolegët, por këtë detyret më të vështirë në Europë. Nuk e besoj për gjithës i detyret vështirë, dëshet të them të shka dhe shteti është krijuar për sigurinë, jo për mirëqenien. Mirëqenia është opcion, Shteti është krijuar për këtë punë, Dhe siguria është e mirë publike e asaj rëndësie, e cila nuk mund ndërtohet kurrë pa kontributin e përbashkët. Ne na duhet ka bastori i gjeneral jo gjeneral, një politikan francez, Clemenceau, që thotë lufta është diçka aq serioze saqë nuk mundu besohet edhe nuk mund të lihet në dorë Aqë është lufta, e rëndësishme. Dhe siguria jo, është aq e rëndësishme nuk mund të Ajo është është diçka që duhet ta bëjmë bashkë dhe është shumë e rëndësishme kjo që ne si shoqëri të mendojmë seriozisht për sigurinë tonë dhe të punojmë që ata të ta ndërtojmë bashkë. Pa ja lënë qafë një polici pasaj edhe për ta sharë e ses në ofronë tim. <laughs> që... Leta bëjmë atërë. Uh, Zotë Ministrë, ju falenderoj që jeni Naxi. në studio, është të edhe për mua. Uh, ne do të takojmë në pas pak minutar, sepse në studio do të vinë tëftuarit e tjerë, do një një gjarjen, të ashojmë qitë një duke filluar që nga mimës të protestave fjalime, batuta, shkëmbime, lajme, të të shojmë në një këndvështërim tjetë që e shojmë javë për javë, pak me humor, pak me cinizm të shëndetëshëm. Masu largoni nga me.